Nuk kanë fund bëmat e Vladimir Putinit, teksa ushtarët rus janë kthyer në ajdut pulash, presidenti rus po mendon që të dërgojnë në Moskë fëmijët Ukrainas të mbetur jetim për shkak të luftës. Ironikja është se sot në Mariupol u sulmua një spital fëmijësh, ndërkohë që duket se Moska paska një plan shumë të thellë. Daily Mail raporton se presidenti rus ka pritur sot në zyrën e tij komisioneren për të drejtat e fëmijëve në Moskë për të diskutuar mbi mundësinë e birësimit të fëmijëve. Udhëheqësi rus foli me Maria Lvova Belova sot në Kremlin me kryefjalë ndryshimin në ligj që do t'ju lejojë rusëve të birësojnë fëmijët Ukrainas pasi ushtria e tij u vret prindrit. Ndryshimet do të nënkuptojnë se fëmijët nga Donetsk dhe Luhansk që nuk kanë nën shtetësi ruse do të kualifikohen për birësim. Këto janë rrethanat e jashtëzakonshme dhe unë gjykoj se nuk duhet të mendojmë në mënyrë burokratike, por për interesat e fëmijëve, ka deklaruar ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.